Mendoj se unë e di jo ma shumë se ti, po ma shumë se gjithë kush që ka ndodhë rrëth të në armëve. Edhe jo ti, po kush nuk ka pagu për këto armë në Tiranë kur gjo. Këto armë në Tiranë kanë arë falë. Falë jo, po i kanë pagu bashkëtetarë të Amerikës, fondi Vilinja 3. Edhe kur kush nuk ka pagu asë një pare për këto armë. Këto armë, një pjesë e vogële ty, një në stërshit. Ju kanë shqit vlezrive tanë në Përsheve, në Bujanelëcë në Medveqë, jenë stërshit për i disa individve në Macedoni, që kjo është e vërteta. Ushtria shqiptare e Kosovës, asë në Tiranë, asë në Kosovë, nuk e ka pagu asë të një cent, asë të një markë për këtë pushë, asë njëre, e gabim. Sa i përket shkollës Shaban Spahia, unë nuk jam kompetent për shkollën Shaban Spahia, po në qëse ki janë kjesë rëthemnit asaj shkollë, atër na mundëm i bo një letër, mi janë shkruë aty në kompetentve të shkollave, ministit arsimit, Hashim Thaqit, kush janë ata njerës, edhe mi u thonë që është gabim. Unë nuk, mu nuk më takon, si kushërë Adrian Krasiqit, mi thonë kur kuj, mi janë gjitë emnin shkollës, ose me bo dishka për Adrian Krasiqin, se na prej ka vejat ja unë për Vranilëcit, thonë kongën e vetë nuk e kënon njeri, nuk do të taknu di kusht tjetër kongën, nuk dushmi kënu vetë. Që që aji që është i lege kënon kongën e vetë, që unë nuk i kënoj kongën të hemë. Fëndi.